بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق المرسلين محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم شوفتي فالندروار دي إما دروار جثموني ماضي الله جل شانه vetëm ati është prejmi falenderimet më të mira, më të ngrohta, më të përzemërta. Aja është i vetëmi meritor për falenderim. Për shëndetit dhe selamat që ofshin për Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi vësallam. Të ndërum blëzër dhe ju motra, u përshëndes me përshëndetin e paqës, u përshëndes me përshëndetin e këti në qielli, u përshëndes me përshëndetin e këti ruzulli toksor, me përshëndetin e kësaj bote dhe botës tjetër. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, duke ju dëshiru juve, familjarve t'juj dhe të dashurve t'juj, mirësin, begatin e të madhit Allah Gjalla Shanu Hua Gjalla Gjelalu. Po takohemi edhe në këtë shtune, me tregime që na i tregon Allahu Dhul Gjelal për mes librit të ti, Kuranit Azimushan. Po takohemi edhe në këtë shtune me plot elan, me plot energji, me plot dashuri, me plot respekt. Po takohemi edhe në këtë shtune me dashurin më të madhe që sa do pak fjalët e Zotit, fjalët e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, fjalët e dietarëve, fjalët e kësaj tradite, këtij zakonit, kësaj kulture, këtij vendi, këtij populli të jenë pranë jush dhe pranë nesh, që të mishërohemi dhe të shoqërohemi gjithmonë me ta, sepse janë vlera, sepse janë tipare, sepse janë këshilla që neve në mbajnë gjallë dhe në japin shpresë për jetë të më të tjeshme. Të dashurit e mi vëllezër dhe ju motra, neve kemi përfundu një tregim nga Kurani Azimushan në javën e kalume, sot po fillojmë me një tregim tjetër nga kaptina Al-Buruj, një kaptin gjigante, madhështore, një kaptin që t'jep energji pozitive, që tregon për të një të kaluar, po dhe të një të nko, t'jep mesaj për një të ardhme më të ndritur për ty dhe për vetë vetën, familjen, vendin, shoqërien në përgjithsi. Të dashurit e me, vëllëzër dhe ju motra, kjo sure apo kjo kaptin fletë se njeriu do të jetë i nivelit i formum, se njeriu nuk guxon ta mashtrojë dhe ta josh vetëm pasuria, posti apo njerëzit që kanë një emën. Mirë, po gjithmonë duhet ta shoqëroj atë që vlera është mbi gjithçka, njerëzillaku është mbi gjithçka, familja është mbi gjithçka, besimi është mbi gjithçka, identiteti kombëtar është mbi gjithçka dhe duhet t'i lajmë gjërat anësore që neve na i zbehin dashurit për këto vlera. Të dashurit e mi, kjo histori vlen si nxitje për të bërë edhe misione tjera, po ndoshta edhe dikush për të shfrytzu edhe ndonjë film dokumentar, sepse fjala e Zotit Gjeleshanu nuk ju flet vetëm besimtarve. Fjala e Zotit ju flet mbar njerëzimit. Fjala e Zotit është mëshirë për mbar njerëzimit dhe të gjithë historitë e Kuranit u drejtohen mbar botës. Nuk është ky dini i Zotit i parcializum, nuk është ky dini i Zotit që ju flet, që i flet një skaje të vendit apo të këtij globi, po i flet tër globit. Zoti Gjeleshanu ka thonë në kaptinën që e ka rëndit të parë në Kurani Kerimin, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falenderimi qoftë kujt? Zotit. Kush është Zoti? Zoti është mbi zotrus i çdo gjëje, i tërë kësaj i këtij globi. Shka shofim dhe nuk shofim ne, janë të Allahut Gjeleshanu e Gjele Gjelalu. Të dashurit e mi, kjo histori ka ndodhur diku në një vend të lartë që quhet Jemen. Në një krahin të Jemenit që quhet pikrisht Nejran, afër Arabisë Saudite, kjo ndodhi që do ta trajtojmë sonte së bashku, ka ndodhur 40 vite para ardhjes së profetit Muhammed alayhi salatu wasalam si pejgamber. Në këtë tregim janë disa personazhe. Është mbreti, është magjistari,
është murgu, është djaloshi 15 vjeçar dhe është populli dhe ushtarët. Të gjithë e bëjnë këtë skenar për dal diçka për të pa fitimtarin kush është, për të parë rezultatet dhe për të parë vlerat e njerëzve të këtill kur balafaqohen me pasuri, me pushtet, kur të balafaqohen me pas, kur të balafaqohen me gjërat të ngjajshme, kush mbet. Të dashurit e mi, kjo kapitin dhe kjo tregim është për gjithë ata që e shkelin tiparin vlerën për një post. Për gjithë ata të cilët e tradhtojnë shoqërinë vetëm për të hypë në një karrikë. Ky tregim është për gjithë ata cilët e tradhtojnë edhe familjen, edhe identitetin kombëtar vetëm për të arritë një post, një shkallë, një gradë dikun. Ky tregim ju flet gjithë atyve që ndoshta për një post, për një para e shesin edhe dinin e Zotit Xhaleshanuhu. Ky tregim ju flet gjithë atyre që për një të ardhme që ata pretendojnë se është më e mirë, e harrojnë gjuhën, traditën, zakonin, kulturën apo vendlindjen e vet. Të dashurit e mi, ky tregim ka shumë objektiva. Me anë të kësaj ndodhie profeti Muhammed alayhi salatu wassalam përcjell tek ne disa koncepte të cilat e përmbledhen në këto katër pika që unë i kam përzgjedh. E para është, duhet të jesh patjetër njëri me mesazh. Patjetër në jetën tënde duhet të bartësh një mesazh. Duhet të bartësh një mision. Duhet të dish se ti nuk je ardhur në këtë botë vetëm për të martuar, vetëm për të ndërtuar diçka, vetëm për të sjell evlad, edhe të vdesësh. Jo, dashurit e mi, nuk kemi ardhur për këtë, mirë po kemi ardhur për të lanë gjurmë pozitive, që të mbesmi të gjallë, edhe kur eshnat e tonë kanë me u bon dhe. E dyta, jeto për të vërtetën, sakrifiko për të vërtetën, edhe nësa është fjala pasurien, postin, po edhe nësa është fjala jetën, sakrifiko për të vërtetën. E treta, jeto për t'ju shërby njerëzve, e kur se si mos jeto për t'ju shërby kriminelve. E katërta, jeta është e shkurt, prandaj mos e ol vetën për një kafshat buke. Jeta është shumë e shkurt, mos e ol vetën për diçka joshse që ka me ik, edhe pse e mashtrun dhe thënë dajsoj. Të doshurit e mi, kjo ngjarje fillon me mbretin, kur në një kohë jeton të një mbret që me sa po duket ka qenë shumë tiran, i cili ka shtypën masën, popullin, sidomos njerëzit e thjesht, nuk ka pas fare respekt për ta. Me njerëz që nuk kanë emën, që nuk kanë reputacion në shoqëri, që nuk kanë pasuri, që nuk kanë post, a i ka shkel, i ka përsekutu, i ka internu, dhe të njëjtën ko i ka ekzekutuen. Për një mbret flet që kishte arë në një grot të atil, që i thejke vetës, unë jam zoti. Ku më hajke egzistencën e të madhët Allah, a i cili ka kriju çdo gjë, i cili është i gjëldishëm, i plot fuqeshëm, i cili jep jetë edhe merë jetë, i cili përcakton gjini, i cili e din shka fshefi në zemra tona, në syte tona, në mendje tona, në thënsit e tokrave, detrave, qjeve, atët gjëldishmin e kishte harru, e ja kishte mvesht të parët e Zotit vetë vetës e ti. Kështu a i kishte bërë dy të liga, e shtyp të populatën me të madhe, dhe e dyta i thejke vetë vetës, unë jam zatë. Mirë po, në këtë kohë ishte një morgë, një njeri adhurus, besimtar, a i cili ishte një burë i shtym në mosh, por ishte njeri me shumë tipare, që bartë ke vlera, që nuk e josh ke pasuria, që nuk e joshin gjëra të përditshme, si kur po joshin edhe një pjesë të njerëzve sot, mirë po ishte njeriu që qëndrojke në tipare. I pari fakt që besimin a e kishte fell të ngulitur këj morgë, dëshirojke të bëjke përmirësime, tek masa,
që ta besojnë një zot, la ilaha illallah, e mos t'i thojnë këti mbretit se është zot. Po dhe të njëjtë në kohë, kishte dëshirë që ta zgjidhte problemin për mes kësoj dhune që po ja bën populatës. Dëshiroj ke me vedisu populatën, po pa dhunë, pa terror, pa agresivitet, duke i dhonë shprez dhe kurajo populatës që ju keni mundësi të bëni ndryshim dhe ndryshimi është në dorën e juaj. Ai mori njërin prej person, ai murgu e bindi njërin nga personat se ky është vetëm mbret, nuk është zot. Ai mori njërin prej personave që për t'i heshtur këto zemra, e mori këtë person, e ngujaj, e terrorizaj mënyrën mëç njerëzore. Besimtari, edhe pse nën presionin tortura ju përgjigjke, ti nuk je Zoti. Sepse ti nuk ke thjell dhe nuk ke asnjë mrekulli, mbreti pyetke. Kush ti ka mësu këto gjëra? I torturuari i tregoi mbi murgun dhe mbreti urdhëroi më një herë arrestimin e murgut. Më një herë urdhëroi arrestimin e murgut, kur ndëgjoi murgu se ky po kërkohet, iku dhe u fshe në një shpellë të largët, në mal. Mbreti filloi me ndi se ky nuk qen ka i fort. Njerëzit po ja di kanë dopsit, pas kanë nga njerëzit që po e kundërshtaj kanë këtë. Dhe filloi të imaginaj se si me bindë dhe me mpas gjithmonë në masën nën kontrol. Subhanallah, kështu diktatorët, kështu ata që janë të etur për pushtet, kështu ata rinë gjithmonë duke bërë gjëra të këtila, inskenime të këtila, që populatën gjithmonë me e pasën nën kontrol. Morë një vendim që ta përgadit një magjistar. Ndëgjaj se është diku një magjistar dhe ajtë vjen dhe me një fjalë t'ja linë krytë me akull populatës të bëjë inskenime të ndryshme dhe t'i bindë ata se ky është Zoti. Subhanallah, edhe në kohën e sotit ka magjistar të këtijën. Ka njerë që për një përfitim material, gjithë shka bëjnë për atë pushtetarin e tyre. Për një përfitim të gjepit, apo të karjerës, janë në gjendje të bëjnë gjithë shka për atë pushtetarin. Sot, magjistari këtijën mund t'jetë një medjë, që është në shërbimin e një funksionarit. Magjistari këtill mund të jetë individ të cilët përfitojnë nga karriera dhe nga posti i këtij njeriu dhe mbrojnë atë me çdo kusht e mbrojnë. Njerëzit filluan ta besojnë magjistarin. Kështu këto zhvillime e gëzuan mbretin. Popullata po vetëdijsohet sipas tina, dhe po e besojnë se mbretin i mend që në kazat. Mirë po e dha një çmim interesant, kush mundet me mrinjen, me arritën, këtë murgun, këtë adhurusin, këtë besimtarin, a i cili masjel këtë murgun, e ndoa një shpërblim 1 milion dinar. Subhanallah, dhe sot, njerëzit me vlera, njerëzit me tipare, sot dikun, internohen, largohen, ekzekutohen dhe japin çmime të shumta për me ekzekutu njerin e paqës, njerin e dashuris, njerin e familiarizmit, njeri i cili dëshiron me sjell një ndryshim pozitiv, jo vetëm për veti, po për mbar shoqërin. Nga ana tjetër, mbreti i druhej magjistarit dhe ju frigoj, pasi ishte personi vetëm që e dinte sekretin e mbretit. Magjistari e dinte se ky nuk është zot. Ky nuk është zot. Profeti Muhammed a.s. si kur po kërkon të na thot se mbretëria e mbretit si dhe magjia magjistarit janë të pandashme. Është magjistari ai që bind njerëzit për vazhdimësinë e mbretit të dhunshëm. Po të flasim me gjuhën bashkohore, magjistari shërben si kur një med që është në dorën e dikujt
do thot pi personave. Për këtë doshurit e mi, si magjistori ashtu edhe murgu, i mirë ishin plakur. Prandaj, than, mësill një djalosh, t'ja mësoj magjin. He, mërë vlëzër dhe ju motra, sa magjistari është, sa t'i veshur me petk të mirë, me roba të mira, me makin të mirë, me palate të mira. Sa magjistari i mashtron njerëzit, i frigon njerëzit, se ju jeni të sëmur, fati juaj është në dorën time, unë ju bëj zgjidhje juve, unë ju martoj, unë ju bashkoj, unë ja vkthej pasurin juve, unë ja vkthej karrierën juve, unë ja vkthej mozhin e juaj. Mos bini në këtë shkollë, mos bini në këtë grazkë, ato janë vetëm mashtrus, ato janë vetëm mashtrus. Fatkeqësisht që edhe një pjesë në emën të besimit, në emën të librit, në emër të Kur'anit, në emër të Islamit, janë bërë magjistar të këtillë. Janë bërë magjistar të këtillë. Dashurit e mi, une që nga 2001-ta e lexoj Kur'anin Kerimin, nga 2004-ta, kanë 2004-ta, kam fillu edhe ta kuptoj. Kam fillu edhe ta kuptoj. Une nuk kam gjeta jetë që i bashkon të ndarit, që ja këthen pasurin dikuj që i ka humbën, që e hypë në pos dikënd. Kurani nuk është libër i këtilë. Këta të cilët e kanë shfridzu dhe e shfridzojnë Kur'anin përmes gënjeshtrave, përmes parullave, mos ju besoni këtyre njerëzve, këta janë njerëz të xhepit, këta ja thojnë këta fjalë juve për të fituar një përfitim material. Pse ata nuk dalin haptas të thojnë, neve nuk pranojmë asnjë pare? Po, hoxhëve ne thojnë, neve nuk pranojmë, po na i lajmë, po qa pjo thotaj? Jo, unë nuk të saktoj çmim, po një unë i para juve kemi la 50 euro, ti sa dush jep, po dhe këty atë të lypë 50 euro kë. Për këtë arsye, mos bini në grasë tyre. Andaj, neve kemi nevoj me shkuen të njeri ju adekuat, njeri ju adekuat për gjithës muja është mjeku. Mas pari më konsultu me mjekun, sepse Allahu Dhul Gjelal kështu në urnon. Të doshurit e mi, magjistari kërkon të me eduku një brez, të ri magjistarësh, për të amësu magjin me qëllim që mbreti me vazhdu në pushtet. Djaloshi, u zgjodh një djalosh. Me që edhe profeti Muhammed a.s. ka qujt djalosh, edhe neve kështu do thot po e qujmë, diku në periferit të qytetit, gjindej një djalosh 7 vjeqar, i cili u veqojke me shkatsi, me aftësi, dhe ishte një super talent i asoj kue. Hyri dhe uftu djaloshin nga mbreti, hyri në palatin presidencial mbretëror, po atë pasuri gjigante, atë pastërti, atë ndërtim, që djali redhke për një familje dvarëfër që nuk e kishte parë kur atë. Me njëherë filloj mi hedhë hapat e parë të shkathësis në magji, sepse zaten kjo ishte i shkathët. Për këtë profeti Muhammed a.s. më thështe, saherë që djaloshin, shkonte për tek magjistari, kalonte pranë shpellës ku ishte i fshehur murgu. Me qenë se rrethën nga një familje varfër, djaloshi banonte jashtë qytetit. Dhe për çdo ditë për me ardhën deri te magjistari për me mësu magjin, duhet me kaluan pranë shpellës së murgut që ishte i fshehur. Murgu e breke ajo, që me jam su besimin dikuj, filloj duke i ndëgju disa hapa. Një ditë morë vendim, tha, do dal të takoj kush është. E vrejti nga lartë, nga largë, se është një djalosh, që për çdo ditë në mëngjes, kalon të pranë shpellës, dhe mbrëmi u kthejke për në shtëpi, pranë shpellës. Tashmë beteja u zhvillojke mes djaloshit, të dy personazhe. Edhe të magjistari i cili dëshiroj ke ta edukoj ke dhe t'ja mësaj ke magjin, edhe të murgu që kishte dëshirë t'ja mësaj besimin e pastërt. Të doshurit e me, murgu dëshiroj ke ta kem e ke djaloshin. Pa tjetër, tha duhet arrej derit e takimi.
Mirë për subhanë Allah ndodhe diçka interesante, djaloshi duke kalu pranë shpellës ku ishte i fshehur murgu, ka rënë një grup. Dhe murgu ndëgjoi dhe shkoi zgjati dorën dhe nxjerri për t'u takuar për herën e parë. Subhanallah. I madhi Allah xhaleshanuhu i cakton këto gjëra. Dhe foli murgu. Para se të shkoj sërish tek murgu, djaloshi bën diçka të mrekullueshme. Mbledh të informacione për njerëz. Për këtë, mos i besoni fort njerëzve. Mbledh një informacione për njerëz. Atë që e ndëgjoni, shiqoni atë kalumën, formimin, nivelin, familjen. Ati që i shkoni mbrapa, merë një informacione për të. Djaloshi morë informacione dhe i thanë se ka qenë një njeri shumë i mirë. Prejardjet mirë, formim të mirë, familjet mirë, dashamirës i masës. Dhe djaloshi fillaj të diskutoj, pastaj pak më lirëshëm me murgun. Djaloshi fillaj të shkojnë një kosisht, edhe të murgu edhe të magjistari. A i pyt ke murgun për gjithë shka. Murgu nuk hezitoj ke për t'ju përgjit gjitha pytjeve. Edhe pse në kokën e murgut ishte caktuar 1 milion dinar, edhe pse djali ishte i varfër, nuk i tregoj kur mbretit se kam takuar murgun. Si kur ti tregonte, 1 milion dinar i marke, subhanallah. Po sot, për pak pare njerëzit po e shesin fejen, për pak pare po e shesin kombi njerëzit, për pak pare, mes murgut dhe magjistarit, dhe djaloshit u forcun shumë ato lidhje. Ata takojshin dyherë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje. A ishte një djalosh i ri, nuk ishte parë kur mrekulli, nuk ishte profet, a ishte murgun që banonte në shpel, kurse magjistari banonte në pallat presidencial. Murgu i mësonte djaloshit të vërtetën, magjistari ja tregonte dhe ja mësonte të pavërtetën. Subhanallahu, përgjithja djaloshit, thot profeti Muhammed a.s. seher që djaloshi shkonte tek murgu, vënohi për tek magjistari. Kur shkoj këtë të magjistari, a e rahte për shka e vanu. Kur u kthej këtë pi magjistari tek shtëpia, prindrit e rahshin për shka e vanu, se kjo nalë këtë murgu. Subhanallah. Këtë kishte bërë me qëllim gjithherë. Mirë po një ditë, u gjendë para një situate shumë kritike, kërkoj nga murgu ta mësante. Murgu i tha, ku shkoj shte magjistari e të pytë për shka e vonu, ti thuj, prindrit më kanë vonu. Ku shkoj shte prindrit e ata të pysin pse e vonu, ti thuj, magjistari, mësusi më ka vonu. Dhe deri sa erdhë të dita kritike. Cila ishte dita kritike? Djaloshin e lodhi konflikti mbrendshëm me vete. Dhe tani, ai nuk ishte zgjidhje, apo nuk ishte zgjidhje nëse do të shkonte pas mësimeve të murgut, apo të magjistarit. Për këtë, ai morë një vendim që të dalë me një fjalë në klasën e dytë. O të merë vendim, ose t'ju bindët urdhrit të murgut, të këti adhurusit, të këti besimtarit, ose të magjistarit. Këtë tutje, do të shofim në javën e arshme, me emnin e të madhët Allah Gjeleshanuhu, se qëfar vendimi mërë djaloshi. Wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuhu.